gândesc Sonia Viol. Da, așa, pa bună, nu știu, putem să gândim, mă zgjesh. Pse do thoni, po qeshim, s'ja u themi. Sa të gjitha ne themi, nuk ja u themi, po qeshim. Zonja Vjolca, shëndever, shëndever dhe raki. Her 100. Her 100. Sot, si çdo ditë tjetër me Zonjën Vjolca, do gatuajmë dhe japim propozimet tona të kulinarisë. Por mos harroni që sot kemi dhe kuicin, kështu që do të gjeni koston, a është e premte sot po, e po e mirë jemi, kështu që do të gjeni koston e recetës së parë për të fituar 2000 lekë të rinj, jo 2000 lekë që kisha unë të JP, 2000 lekë të rinj. Do ta fitoni ai që gjen koston e kësaj recete të parë. Çfarë do bëjmë si fillim? Ne do të bëjmë një kek. Me një kosto të pranueshme nga të gjithë papërshtim. Po. Por që do t'i japim një dekor që kur pritet do të jetë ai njësoj si lëkura e zebrës. Oh, po. Kek zebër. Po. Kek zebre. Po. Më qira shumë. Shumë. Shumë e ka. Kek zebër. Po. Do ta nisim me grafikën, si mendon? Si do, ndërkohë unë mund të thyj vetëm vezët. Po. Tasi është bosh. Dhe thyjmë vezët. Do thyjmë vetëm katër kokra vezë këtu. Ndërkohë ne se duhet përfitojmë pak nga koha duke qenë se duam t'i japim edhe hapësirë telefonuesve. Japim grafikën që tani e lexojmë kekun zebër, të cilin do ta realizojmë në këtë moment, duke përdorur 4 vezë, 200 gram sheqer, 150 ml qumësht, 100 ml vaj, 300 gram miell, një bustin pluhur pjekës, një bustin vanilje, 2 lugë gjelle, kakao. Pra, këto janë përbërësit për të realizuar kekun zebër që Zonja Vjolca ka vendosur të nisë ditën sot. Sa kushton keku zebra? Sa mendoni që është kosto e kësaj recete? Telefononi dhe bëhuni pjesë e jona. Shumë bukur. I përzejmë këto 4 vezë. Po. Nuk ma vërët i këtë? Është vënë, është vënë. Së është vënë, është vënë. Shepe, bërë e ka e tjetra më poshë, se kur i më mirë atë. Jate. Rajmë vezët. I rajmë që me që do hedhim sheqerin, mos të nam betet diku e kuqe, diku e bardhë. Po. Tani fillojmë sheqerin. Ta hedhëm të gjithin? Po, jo, ja duha dishtin. Të është pak i trash të sheqeri dhe... Të bashdoj kërë të pshun? I dhe i dhe. Mos më dohtëme. A, okej. Parajmë. Kur edhem sheqerin, bëhet një si, jo vetëm që rritët volumi, po merë dhe trajtën e një salcë. Po, sigurisht. Lidhet. Po. Edhe bëhet më interesante dhe sigurisht më e trash. Tani, të gjithin, no? Po, të gjithin. Gjithin gjan kafeje, 100 ml. Hedhem dhe vaj. Tani? Qumshin. Hedhim dhe qumshtin. Shumë mirë. Dhe? Tu kej me pluhur pjekës. I përzijim këto, jo, këto, jo. Prit. Po këtë? I dhe gati. I e qim pasat. Prit. Dhe fillojmë me mielin? Po. Luk-luk? Apo të gjithin? Jo, ndërhyri Zonja Vjolca. Për ta hedhon, se. Mos të pengon, ha? Unë është fi për i vengur. Jo, e di me, di po, më shfrytëzo me që më ke, sa më ke. Ja i lem edhe lugët të se mund nga duen. Aty kisha 300 gram miell. Kam dzirë këtu 2 lugë gjelle, për arsye e kemi thënë gjithmonë, po për ndonjë që na ndjek për herë të parë, gjithmonë madhësinë e vezëve nuk e kemi. Vezët janë i ka small, medium, large. I kanë në dorë pula. Që, jo, jo. Seleksionojmë në dorë. Shiten, po. Prandaj unë mendoj që është okay. Çfarë gjatë bën? Po, thash një gjë që sikur s'ka lidhje. I ka në dorë pula, thash vezët. Në fakt si ka në dorë. Po, është si shprej ajo pun. Si ka në dorë. Nëse. Po. Nëse një sit të vogël. Po. Fare. Sit. Po, sit. Të vogël fare.
Da. Ora. Majmë tas këtu. Tas pak mas. Dhe që do bëjmë tani? Kakao? E, kakao. Dy rrugë gjele kakao. Sa keqë në vjenqë, mbetet ajo atë. E, më tani. Mësil qik ujë të vakët, shumë ujtë pare pak. Po. Po hedhe dhe dy kokra krip këtu. Po. Sa më kapin këto dy gishtat. Jo të nxehto, të vakët. Të vakët po mundohem, prandaj po bëj kështu. A? U doja. Prit. Të vju? Jo, jo. Ja, ja, të da bëj vetë. Për atë gjim. Ato, mesin e artë. Mesin e artë është gjithmonë e vështirë për ta gjetur. Ja, e gjeta. E gjeta. Ja, zonja Bjolca. Tani sa i vakët do thua shtë i është? Nuk e dishi i vakët? Ja. Si me ndonë, i vakët është? Mjaftushëm? Mirë. Ore, sa shkosto e kësa recete? A, ja, erdi telefonata e pare. Alo, mirë më njësë telefonata, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Me kë kemi knajsin të flasim? Ana nga Tirana. Ana, mirë se erdhe. Sa me ndonë? Është e jona, është pjesë e programit, familje jonë. Sa me ndonë që është kosto e kësaj recete, Ana? 2300 lek. Ja të shojmë. Edhe njerë, 2800 më thënë, se më kërkojnë... 2300, 2300. 2300, thotë. 3. 3. Jo, nuk është kjo. Faleminderit shumë që telefonova, Ana. Do fitosh se zbu njerë. Faleminderit, pa tjetër. Pa tjetër që po. Tani, e largojmë këtë, po? Dhe unë kam nxjerë këtu, dy enë të tila. Po. Mund t'i largojmë gjitha këtë. I largojmë të të tëra, ja. Po. Edhe kripën? Do t'a ndaj brumin në dy pjesë të barabarta. Shumë. Ja t'ka rejti. Do na duhet më ky, t'a heqëm të? Po, na duhet. Na duhet, oke, okay, shumë. Prandaj unë do shokë, këtu do hetë këtë kakao. Po. Prit. Ha, njerë. Mirë më njësi telefonata! Ha, ma e do prapë ti! Po pjerë mu se sa më e zezë të dalë, kjo sa më e erë. Pjerë mu që tani unë këtu... Kakao është, është që qokoladë. Po jo, ndo një amvisë, më para gjukonë, thotë... Pse? Që është i lo kjo këto, dhe thotë nga fletë për ekonominë të asta, ja. Po ajo është... Ja, ajo është taqë. E, ne të rritë nuk e konceptojnë. E, mirë, edhe unë. Dhe përthonë se, mirë është, por, elbete... Vazhdo të me. Je sigur të heqë, të të pysoj një të heqë, të heqë dhe një oca. Ambërësi shumë e thjeshtë, është kjo një kekë shumë i thjeshtë. Po? Okej, tani ma jepni telefonatën. Alo, mirë më njësë.
Atër, më fal pak, një lutëm më ullë një bazën muzikore në studio, regjia, se nuk e t'i gjoj do të telefonatën, dhe më jepni më shumë telefonatën, mirë më njësë me këflasin. Ma i ku? Ku i ke? Ku shkje dhe nga flet? Flasin pastaj. E mbyllim të telefonatën, se kemi vështirësi. Ta shi flasim, ta shi flasim. O, flasim, ta shi, shumë mirë, flasim. Me kë po flasim? Ma, më të regoj qika si atë. Ka? O shpirti e, o zemra ime, o bandi, sa i mirë që e. Do marrë shpirti e kujtësi apo jo? Okej, vazhdojmë, vazhdojmë se... Tani, hedhim këtu një pikë në qendër. Faleminderit, ju duam shumë. E para dhe faleminderit shumë për gjithë dashurinë që na shfaqni. Ja, shiko sa e thjeshtë që është. Po. Në sasitë barabarta... Njësoj. Njësoj. Ashtu si që kemi ndarë brumin, mu në qëndër, mund të jetë edhe një tavë që është me ndarje në mes, ja dhe pak edhe një pikë, dhe këtu filloj në hapën vetë, më barum. Shkojmë shu shtesa, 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 shtesa. Bravo. Unë e kam marrë tepsin me një reze më të madhe pak, mund të më dali pak më i holë, po do të japë si ide, për arsye se duar që të më piqet. E po kjo është e drejtë, pak, sepse kora televizive... Se në një tepsi me një reze pak më dvogull, kjo delë shumë e trash, dhe sigurisht shumë e bukur. Pas ka një gjithë një të, pa jo themi pasaj, një mësa duke të është pjesë e rezetës të dytë. Po. Atëherë, është koha për telefonatën e fundit për të gjetur koston e kësaj recete që ne përbëjmë në këto momente. Mirë më njësi telefonata, mirë se erdhe. Mirë më njësi, Magbulja nga Tirana. Mirë se erdhe. Sa me ndonë që është kosto e kësaj recete? Po, 200 lek. Ja ta shoj. 200.000 lek? 200 lek, jo 200.000 lek. Faleminderit shumë, por nuk është kjo kosto, ja. Bëu prap pjesë e lojës. Faleminderit që ndani kohën me ne, jemi shumë të lumtur dhe ju falenderojmë jashtëzakonisht shumë. Por sa është, sepse kaq ishin telefonatat, se kaq është koha. Sa është kostoja reale, pra, ta shfaqim? Ana. Ana, ha? A ishte Ana. Po, nga fillimi, domethënë, nga telefonatat e para. I është afruar, ha? Ishte shumë. Po prandaj, heshtë në ata të regjistë tonin qësë. Prandaj dhe i thash që do ta fitosh njëherë dhe përshëndesë, Ana. Kostoja është? 220 lek, ka që ka kushtuar keku zebra. Keku zebra, 220 lek ka kushtuar, ja të kekeni, se sa i bukur e sa i mirë që është. Përfunduam? Përfunduam ne. Po, dhe as pis nuk bësh, as gjë, hiç fare. Sa i bukur që nga... Po jo, më i bukur dojtë kur të rritet vëndurimi. Kur të pishet e të rritet të tuket, sa realisht. Kur a 180 grat, duhet jetë para ngrohur, dhe du t'a lëmë. Për 35-20 minut. Dhe nga fundi programit besoj të jetë përë. Do t'a provojmë me stikadentin edhe... Do t'a vendosun tani në fur. Dhe do të shkojmë kam për shtypjen unë, avash-avash, për të parë ofertën e radhës që... Dhe unë do t'i atë kohë vetëm qepës. Po, sigurisht. Për recetën e dytë. Pra, poftoja që do shkojmë për të parë ofertën e radhës nga BCTV, sigurisht që këto që shikoni në ekran janë produktet e Konat, të cilat ne i përdorim gjithmonë, është një ndër zgjedhjet që ne bëjmë në program dhe rekomandojmë shumë të aboni dhe ju për shkak të cilësisë së produkteve dhe gamës së gjërë që Konat ka, ndryshe nga çdo supermarket tjetër, me thënë të drejtën. Ndërkohë, po thoja pra që të shkojmë për të parë ofertën e radhës nga BCTV në këto momente. E ndjekim e kur të kthehemi me zonjën Vjollca të dy bashkë. Do ham të gjithatim një gjellë, do të ham sot. Oqe, oqe, do bëjmë një tjetër recetë, një tjetër propozim për ju. Por, tani është radha BCTV.